Dy skuadrat të reja ju shtuan forcës më të re vullnetare në vend, skuadrat vullnetare të reagimit të shpejt, të cila do të shërbejnë si skuadra ndihmëse të mbrojtje civile. Pas trajnimit teorik, të rin nga fshatrat e njësive administrative, progër dhe pustec, zhvilluan trajnimin praktik në bashkëpunim e dretorin e zjarfikseve në bashkine e volit. Burime pra në shërbimit zjarfikës të kësaj bashkije bëjnë të ditur se në ndrejtimin e specialistëve të zjarfikseve, të rin të mësuan bi mënyrën e funksionimit të repartit, pa isje që disponojnë dhe funksionimin e një makine zjarfikseje, zingjirin e komandimit të tyre, dërsa morën pjesë dhe në demonstrime konkrete të situatave të zjari. Trajnimet po kryen nga ekspert të Agjensis Kombutare të Mbrojtje Civile. Skuadrat vullnetare të reagimit të shpejt do t'jen grupe në dhjet njësi administrative në të gjithë vendin në një projekt pilot për kryimin e strukturës ndihmëse vullnetare të emergjensave civile. Ata do të bashkëpunojnë me sektorët për katës, pra në gjdo bashkje ku shtrien njësit administrative të përzjedhura, në të cilat po ngrihen këto skuadra. Organizimi i skuadrave vullnetare të reagimit të shpejt është pies e projekt konfliktit, vullnetarizmi rinor si një mundësi aktivizimi dhe angazhimi në dobit të komunitetit lokal, mështetur nga Lëviz Albania me financim të qeverisës vicërës, ndërsa zbatohet nga organizata a forumi i mendimit të lirë në bashkëpunim me disa organizata partnere lokale.